Ashtu si që ishte e premtuar, klubi futbolit Vllaznia prezentoi të hënën dhe tre blerje të reja, duke konfirmuar kësisoj angazhimin për ndërtimin e një skuadre sa më potente për sezonin ardhshëm futbolistik. Sot janë firmosur kontratat, kemi rënë dakord dhe gjithçka do shikohet në fushën e lojës në kampionatin shqiptar. Ne do të bëjmë një ekip shumë të fortë, do të jemi konkurrent ashtu siç e kemi premtuar, do të kemi edhe afrime të tjera, presim të afrojmë edhe 5-6 lojtarë të tjerë dhe ekipi Vllaznisë do të jetë një ekip shumë konkurrent dhe do të luftojmë fort këtë kampionat. Klub ku ima veliku tradiciju i ku ima visoke ambiciju në arënon shampionatu. Kontrata ime që ka është për vitin që vjen, ka nga ajo që ekipi Vllaznisë ka një ambicion të madhë për kampionatin e arshëm. Albanska liga iz godine u godinu sve jača i kvalitetnija. Sa e njohë me kampionatin shqiptar, shof nga vitin vit, kampionatin shqiptar është me i fort dhe me cilësi. I sigurno da mi je posle Crne Gore, Srbije i Bosne izazov da igram u njoj. Mash marit zi, Srbis dhe Bosnes, pa shkëm pas dëshirte të provojme edhe në kampionatin shqiptar. I nadam se da ću u prestojećem šampionatu ostvariti dobre rezultate sa ekipom Vllaznia. Kam besnici në kampionatin nashëm do të bajmë një rezultate pozitive me ekipin e Vllaznisë. Igrao sam u Mađarskoj ligi 7 godina, postizao sam mnogo golova na velikim mečevima. Kam dujt në kampionatin Ungares 7 vjet, kam kengull shenus me i mirë dhe kam bashkë në golem në shetën mlaje. I nadam se ovaj da će biti tako i ovdje. Kam shprej se besim që edhe kështu, tu do të bëj gole dhe të ishti për ofrimin të. Ja mogu samo da kažem da ću se u narednom periodu truditi da maksimalno radim na trenizima kako na utakmici i na... Vidim që vjen do të bëj qëtë mome që kem samo profesionist edhe në stërvite edhe në neshë rezultate. I naravno da doprinesem ekipi da zacrtane ciljeve ostvarimo, a to izlaze u Evropu. Si ne premjet ekipit baš te bajnë rezultate që ekipi kërkor, Vllaznia që i ka vuar qëllim vitit. Nga sa bëhet e ditur, tre futbolistët në fjalë pas firmosjes së kontratave zyrtare me klubin e futbollit Vllaznia, janë larguar drejt Podgoricës, ku kanë familjet e tyre, ndërkohë që pritet të rikthehen pas dy ditësh sërish në Shkodër, por këtë radhë për të vënë në dispozicion të teknikut Luan Zmiani me skuadrën e tyre të re Vllaznin.